Patrullat e policisë çeke do të patrullojnë në Vlorë gjatë sezonit turistik. Këtë e konfirmoi ambasadori i Çekisë në vendin tonë gjatë një vizite në qytetin bregdetar. Çdo vit kemi më shumë turista çeke në Shqipëri, më shumë në Vlorë, edhe do të bashkëpunojmë me policia shqiptare në këtë fushë, edhe do të kemi patrullat së bashku, policia çeke dhe policia shqiptare, do të kemi tre. Diplomati çek bëri gjithashtu të ditur se pas 2 muajsh do të jetë në Prag, ku do të takohet me agjenci turistike për të sjellë sa më shumë vizitor nga vendi i tij në Shqipëri. Unë do të shkoj pas 2 muajsh në Prag, unë do të bashkëpunojmë me agjenca turistëve për turizmi këtu, sepse ka çdo gjë këtu, ka hotele shumë të mira, ka detë, që është shumë e bukur. Numri turistëve çek ka ardhur duke u rritur vit pas viti, por nuk kanë munguar incidentet, të cilat kanë përfunduar edhe me viktima. Në vitin 2015, një çift turistës çek u ekzekutuan me breshëri automatiku në prekal të Shkodrës, teksa ata ishin duke udhëtuar me makinën e tyre. Të tjerë udhëtarë çek kanë humbur në Alpe dhe nuk janë gjetur deri më sot, me gjithë kërkimet e shumta.